Jemi të lumtur, kjo grua ka një burr, një të fejuar dhe dy të dashur. Nuk është rasti klasik i një marrëdhënieje, por Mary Crampton, nga Britania e Madhe, ka një burr, një të fejuar dhe dy të dashur. Mary jeton me bashkëshortin Tim, 43 vjeç, të fejuarin John, 53 vjeç, ndërkohë që dy të dashurit, Michael, 63 vjeç dhe James, 73 vjeç, jetojnë në një tjetër shtëpi pranë. Mary është një mësuese me profesion dhe vendosi të përshafoj këtë mënyrë jetese në moshën 29 vjeçare. Të jetosh në një shtëpi me më shumë se një partner është diçka që e kam bërë për disa vite. Unë mendoj se shumë mënyra do të jenë ndryshe nga të jetuarit në një shtëpi të përbashkët me një grup mish apo familjesh, shprehet ajo. Tim dhe John shkojnë mirë, pak a shumë si vëllezër, ata ndajnë të njëjtat gjëra dhe të njëjtat pasione. Ata kanë diçka të përbashkët që të dy më duan mua natyrisht, tregon Mary me shaka. Ashtu si në çdo marrëdhënie dhe në raportin ton mund të lindin pasiguri. Megjithëse në një farë forme ka më pak xhelozi, pasi ti ke frikë se me një partner mund të tradhtoj, të mashtroj dhe pse ka diçka për të lejuar gjithsesi. Rëfen, ndër të tjera ajo, ku thotë që secili nga katër partneret e saj është i lirë të krijojë dhe një marrëdhënie me gra të tjera përveç së saj. Ndërkohë e pyetur për një fëmijë në familjen e saj, ajo shprehet: "Nuk kam dëshirë të kem fëmijë. Nuk është diçka që ne planifikojmë. Ka disa gra që mendojnë se unë jam një grua që ha burrat dhe se po përpiqem të josh burrin e tyre dhe kjo më bën të qesh." Më kanë thënë gjithashtu se ajo që bëj unë është kundër ligjit të Perëndisë, megjithëse në fakt ka shumë raste që në tekstet e krishterimit dhe islamit lejojnë martesat e shumëfishta. Sidoqoftë, njerëzit janë të hapur të mendojnë çfarë të duan ndaj mënyrës sime të jetesës, por ata mund të shohin se unë jam i sinqert me partneret e mi dhe jam shumë e lumtur me ta. Shpreh të deklaratën e saj Mary.